الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اما بعد Falëm dhe adhurimet i takojnë vetëm Allahut kërjusit e gjitha botrëve, pache dhe mëshira Allahut që ushim për njerë më të dashur, për mësusën e njerëzimit, për Muhammedin Alehin Salatu Veselam, për familën e ti, për shokët e ti dhe për ata besimtarë, të cilët për cjedhin këtë rrugë në ditën e fundën. Gjëmat i dashur, e lusim Allahun e manushum të e ban kabu në mazën e gjëmazën nga ne dhe nga gjithë besimtarët kudo që janë, Lusim Allahun neve të nëmbron nga e keqja kësaj botë dhe keqja e botës qëtër. E lusim Allahun neve të nëmbron nga azabin natën e varrit, e të nëmbron nga shëshëria e keqja dhe të nëmbron nga borgjët. Lusim Zotin që fmitë tonë të ruan nga gjde e keqja, ata dhe neve në uzoft Allahun në rrugën e drejtë. Dhe mbi gjitha gjëmat, e lusim Allahun e malnushëm që fjala jo në fundit, e dalë prej kësaj botë, me u kon duke thon la ilaha illa allah muhammedun rasulullah amin jemat inshallah sikur javën e kaluam edhe në këtë javë dhe javën e ardhshme do të folim për të mirat dhe dobit e dhe urtësi që i ka haxhi kësaj radhe do të folim se si ka me hudhja apo gjuetja e guralecëve që gjëmatë i jo në di gurt kër i qesim pra tri herë, dhe pastaj se si ka met me kami Ibrahim ati ku Allahu në Kurani Kerim ka thonë vëtë të khidhu mim me kami Ibrahim e Musalla ka thonë dhe mërë një atë vend pra të ju kur do të falë një ati Ibrahim e Alej Seram gjëmot sakrifica dhe mundi i ti sot dhe kësaj dite pas mira viteve po e shofim se qfar dha dhe cili ishte kontributi i ti për fen e Allah dhe për gjithë besimtarë. Pra ndaj gjemot, një njeri i cili kur sakrifikon, kur jap mund dhe kur jap, kur jap lodhjen e ti, ja di kimetin asaj gjanje dhe ja di vlerën. Kreç ka ven pa lodhje pa mund, ajo pra edhe ashtu argjot edhe nuk ja dim na kimetin. Pra ndaj gjemot, njeri i cili lodhët, jap mundin e vetë, sakrificin e vetë, Aja është më krenar, po të njëjtë në kovë, lërsot, edhe të ka Allahu po dhatë njëri, e dojnë pra njerëzit. Në këtë rast, Gjëmot, e kujtojmë rastin me Ibrahimin a.s. kur a i po në andër. Allahu a ta e urnon që ta bëjt gjallin e ti të vetëm, kur ban pra Ibrahimin a.s. Imaginojë Gjëmot, imaginojë Gjëmot, kur Allah kur Allah u cek ata çfar i ka thon Ibrahim i alay salam gjalet e vet Ismailit ka thon o biri im ya ja, bunay o biri im çta shemot kur ndëgjon kët fjal, o biri im e ndjen se çfar dhimbje ka pas Ibrahim i salam për gjalin e vet kur dihet për shembull këtu në ku jemi në xhami shumica jemi nga ata të, të cilët kemi fëmijë edhe po e dim pra çfarë do të thot më pas e vlat edhe na e mendojmi atë ndjenja që i ka pas dhe emocionet Ibrahimi a.s. kundrej gjallit e vetë. A ti i ka thonë, unë kam parë në andër si kur, si të therë. A jetë kuranor, unë kam parë në andër si kur ti të therë. A therë gjëmot, qëfar neve në mbetët që lindë një pjeqe piekje pas pjeqeve? Tek sa e ledzojmë apo e ndëgjojmë këta jetë gjëmotë, Nëse Ibrahimi a.s. ishte i vendosur Që të, që të therë gjallin e ti Ismailin Për t'ju bindur Zotin Përse e pjesë të Pastaj, përse i duhet të mërtë diçka Me ndimin e gjallit të vetë Ismailit Kura i mo ishte i nënshdruar në taj Zotit Dhe i dhe, do të therë të gjallin e vetë Përgjigja gjëmatë ashtë shumë interesante Japin ditre komentatorë në lidhje me këta pse Ibrahimi a.s. konsultohet me gjallën vetë Ismailin se ata dhut me bo kurba. Për gjithë janë kështo. Ibrahimi a.s. ishte i dorzuar plotës i të Zotit. Dhe këtë gjë kërkon të tja mësoj edhe gjallit të ti Ismailit a.s. Do të thotë, ka dashtë tja mësoj këtë në nështrim dhe këtë bindje ndaj Zotit edhe gjallit të vetë. E dita Ibrahimi a.s. e bënd të këtë me qëllim që ta shëshroj edhe gjalin e ti në shpërblim xhamat. Ktu ash, pse a konsultu, pse a këshillu Ibrahim alayhis salam për me therr gjalin e vet. Ka deshth për atë që vajt të marrë pjesë gjalin e ti në shpërblim. e Mundsiati ka qenë për shembu duke qenë në xum, gjalin e ti ta therrre atam. Apo hiç mos ta vese sepse sepse ai ka qenë një fëmijë i vogël. Do thotë, "Kë qëllimi i saj atë që ai ka deshth me i pa?" Po fërutët e ati edukimi që ja ka dhëmë pra gjallit të vetëm. Edhe që tash, pas këti këshëllimi që ka bon pra Ibrahimi a.s. me gjallin e ti, aje me rëthikën e mprej mirë dhe njësët për të therë gjallin e ti të vetëm. Në këtë kohë gjëmot, kjo kjo periul kore, paracitet shëjtani në, në pamjet të një plakit u mështë të moshuar dhe të urtë. Që tash do shpjegojmë pse i hudhim ato i, i gjuajm ato 3 herë pra 3 ditë radhazi guralecët. Edhe edhe shejtani shkon te is, shkon te Ismaili. I thot babai i jet asht i plak. Babai jot asht plak. Edhe ai nuk kanë ka logjikon çfarë as duke bë, bon, ai ti po do me therr. Ti je një gjali vetëm i ti edhe ti po do me therr. Atër Ismaili a.s. në gjemot Merë shtatë guraleca Dhe e gjuan pra të moshuarin Në klapa kuptohet pra A i ka qenë shejtani Pas kësa i gjemot E kamet met kjo e përjetëshme Që ne i gjuajmë pra gurt Në gjemë rëtur sugëra I gjuajmë pra Shtatë shtat gura leca në gjuajmë ati Edhe Ishte i nënshtrum Ismaili a.s. të urnit Allah Dhe dhe nuk pati sukses pra shejtani që ta mashtroj, sepse shejtani mashtron që matë nuk bind, a i nuk ka argumente bind se mashtrimi i ti është pra parimi i ti, parola e ti. Dhe pastaj që farë manë gjëmot, me që nuk e bindi Ismailin a.s. a i unis të haqerja, sepse si zakonish pra në janë më ma, ma emocionale dhe kanë dhimbje më të madhe ndaj e vladit vetë. Dhe i thotë kështu, o oh, ha gjere, shko dhe pengoje pra burrin tan Ibrahimin a.s. Sepse aji po donë me e therë gjalin tan të vetëm një që e keni pas shumë viteve. Edhe kjo gruaja ja e cila ishte në nështrumen da i Zotit, e bindur ndaj urnëve të Allahut, edhe kjo ulë dhe mori shtetë gora leca dhe e gjuaj të Kur e pa xhamat që më nuk ka nuk ka zgjidhje, atëherë pra edhe edhe këtu përjetsohet ajo sot e kësaj dite deri të sa të në kjo botë, gjuan pra te vendi Xhemratul Wusta gjuan këto guraleca. Pastaj çfarë ban shpresë e fundit ishte te Ibrahimi alayhis salam. Në fillim shkon te djali, pastaj shkon te nana dhe pas më në fund pra shejtani në formën e një plakut më shumë dhe të urt, shkon deri te Ibrahimi i alayhis duke i thonë: O Ibrahim alayhis si pronar i djalit tënd të vetëm, për shkak se ki pa në ëndër se duhet me therr Gjalin tënd po e ban kët, a di se ti i ka thonë pastaj, a di se ti mo nuk ke mundësi për me pas fëmijë me ndoj i pra pasarë si tu me këtë do të zhduken edhe ti mo nuk i me pas pasardhës. Edhe për sëri gjëmot, Ibrahimi a.s. mori shtatë guralesa dhe e gjujti shejtanin. Të thot, këtu është ajo në gjarja që ka ndodhë me gjuajtjen e guralesave që i bojnë pra gjitë kur shkojnë. Edhe, edhe në këtë pra në gjemrë të lkubra, përjetësohot, përjetësohot sot e kësa i dit e haqjit ku shkojnë në atë vend i gjuajnë këto gurë për e gjuajnë shejtonë. Me këtë ras gjemot, edhe sukur ne pra i themi, edhe ne o zot jemi pra të armitsum ndaj e shejtonit armik i përbetuar. Edhe sot e kësa i ditë gjemot, në form pra si përfaqësore, i marim gurët dhe e gjuajnë pra në shejtonit. Pastaj gjemot, linë pyetja që na duhet të kuptojmë, ne pra a i kemi shpall luft ati dhe a i kemi shpall armici shejtanit. Këtu ashtë pra, këtu a poente e saj na kur gjuajmë pra me gora tanë, nuk ashtë përqëllim di shka kur njerëzit e shofi një guri që ashtë ndërtu, edhe shka ishtë e mora gurë dhe gurë të vokli, edhe gjujta, u dhe gjujta atan. Kjo janë gjemot, vetëm këshu në formë si përfajtësore me pa po gjuajtje në gurëve, mirë po kuptojë që tashë qëfar ka desht a i pra mi bo ati me Ibrahimin a.s. me gjallin e ti, me haqjerën, që ta thej pra një urnën të Allahot. Si kur na linë pje që gjemot, a thu na gjemot, a i kimi dhonë besën Allahot, se ne do të qemi armit në armit në daj shetanit. A i kimi dhonë besën Allahot, se ne besëmëtarët do të qemi në shala në rrugën e drejtë, dhe nuk do të lejojmë asë një që a i neve të në mashtronë dhe të në largonë nga rruga e drejtë apo nëse nuk ka mundësi të largon nga rruga e drejtë, që na runa Zot fundosi në mëkate dhe pastaj ai pra me ata më u kon në xhenem derisa të lajm gjënat tona dhe prej xhenemit me dal në xhennet. Pra kështu xhamat janë dosene shumë interesante që ndodhin në hax edhe haxhiu kur të shkojë pra me përjetu kur e xhun pra gur, kur e xhun pra shejtanin me gur. Djetarë kanë thonë kështu gjemot Ka një fjali shumë të mirë Ka thonë Gjdo ditë që i shpalë armitsi shëjtanit Ba mik i rahmanit Pra gjdo ditë që i shpalë Që i shpalë armitsi shëjtanit Ba mik i rahmanit Pra ba mik i mëshirusit Me fjalë qera gjemot Sa ma shumë në veprat mira E sa ma shumë dhikër E sa ma shumë fjalë të mira E sa ma shumë mendimet mira ashtë më tepër ashtë armicia jon dhe i shetanit e ashtë më afer jemi pra me Zotin ton kriusin ton kështë duhet kuptohet gjemot hudhja e goraletësave që e ban pra besimëtari pastaj gjemot qëfar kam betë a i me kam Ibrahim pra vend qëndrimi Ibrahimit a.s. ke pa pra atë gjitë janë kanë po dhe nakë muj me pa në televizor ku ashtë pra më një fësit lojë kopollë e shtin me në gjama e ati edhe janë pra gjurëmat, shenjat e kamve të Ibrahimit a.s. Pse këta gjemot, sot e kësa i dite dhe në shalët deri sa të kështon në kjo bot, mu konë në gjurëmat e Ibrahimit a.s. edhe në mi pa ato, ku ashtë i kësaj, i kësaj vepre të ati guri ku ka nuk kam të Ibrahimi a.s. Kipe nga merë i Allahu gjemot, deri se ndërton të qabën me ndimën e gjallit e vetë kuptohet a.s. Ismailit a.s. Me një shkretë të gjemat, ku nuk ishte vend, ku imaginoj e gjemat maso viteve, me mira e me mira vite, e ndoshta do të banë miliona vite, e ne do të shkojmë në haqë për a gjenerat pas gjenerateve, dhe ne do të shofëm në qabe që e ka ndërtu Ibrahimi a.s. Ibrahimi a.s. Do të shofim të melët, pas ta ja i ka ndërtu pra përpjet, sepse qabën për herët parë, përmendat se i ka, e ka ndërtu Ademi a.s. Si të qëtë, neve përna po interesonë pra a i mundi dhe lodhjen që e ka bën kipë nga meri Zotit. Edhe gjatë ndërtimit të një periudhe kohore që ka të zgjata jo, kërkon, kërkon Ibrahimi a.s. në gjallit të vetë, të jasjedhe një gurë, që të hipe mbi atë gur atë. Që të hipe mbi mbi atë gur, edhe me edhe me ndërtu pra me radh ashtu si ja si e shohim në çabën sot e kësaj dite. Edhe përmendet xhamat se për shkak të një qendrimit gjatë që kanë nejtë Ibrahimi a.s. në të guri, ka lanë gjurë më pra kamët e tia. Ka në lanë gjurë kamët e tia. Sepse, ashtë desh, behë gjikogë gjëmotë, deri sa i ka siguru gjali ti materialin e nevojshëm për të ndërtu, për të ndërtu për atë Ata rëgjëmat kështo. Për deri sa kipe nga meri Allahot kalon në gjurëm të mira, sot e kësaj dite na po e shofim. Linë pëjëtja për mund për vetëm, pra që për e foli onë, ju që për ndëgjoni të ndëruar, cilët janë gjurëmët e tona, deri sa imi gjallë edhe pasit vdesim, që me thonën se filani pra ka banë këtë punë të mirë dhe këtë punë të mirë. Pra ndaj, a i nuk kanë dishka vetëm një simbolik na që i shofim, e pa me kamin Ibrahim, brahim, ishin pra shenjet e kam veti dhe që kaxë. Në, kur e shofim ata gjë edhe në, kur e ndëgjojmi këtë rast, pesimetari duhet me mëndu cili ashtë kontributi jem pra që duhet une me banë për hirtë kësaj theje. Kështë duhet me mendu. Cili ashtë Ajo, qëfar unë kam dhonë për këtë din Që pastaj me vdekjen, time dhe të nën Ato të shifën, ato të gjurëmët e mira Në shëqërinë tonë, to, na që po jetoj në këto Edhe një përkushtimi mirë gjëmot në daj fes Nuk do të thotë pastaj me kryu bariera Me kryu bariera Që një një prej neve për shembol Mu largu nga shëqëria, mu largu nga familja Su një ambo një muslimani mirë edhe nuk po hasin mirë kuptim pranë në shoqëri. Kjo janë gabim në gjemot. Gabimin më të që janë të e bo disa, kura i po e, eme, po mendon vetën se unë jam bo, unë po thonjë kështu, unë jam ullëzu, apo? Kështu po thonjë, disa unë e jam ullëzu, edhe i kur po ullëzot më si pas ullëzim, në thojës apo e shtim këtë fjalë, edhe i më e harron shoqërin, e harron shokun, lidhët farefisnore, gjitha këto i banë, kejti lënë se jam që tash i përkushtu më daj fejë se unë e vlizoha filan e jetin, e vlizoha filan hadithin edhe mo që shtu po deshka dhe s'ka ndrishë kështu. Kja nga bimi e atyre njerëzve që ata me ndojnë, ata me ndojnë se përkushtimin daj fejës po arrijet në këtë mënirë. Ibrahimi a.s. në gjemot, një gjur me ti që la përat, që la kambët ati, edhe me kam Ibrahim që ashtë e rëthume për në atë besimtari e kuptonë nëse a i pra sakrifikoj gjemot, a i u lodhë për hirë të kësa i feje, dhe e gjurë me ti pra po shifët, sot dhe kësa i dite i në shala, deri në ditën e kiametit. Pasaj gjemot, pasi e ka përfundu në dërtimin e qabës, sëpse thamë këtë gjemot të të spjegojmë tri elemente, gjuaj që në gurve, guralecave, ndërtimi i qabës që ka të bojnë me që ka të bojnë me me, me gjurmët e Ibrahimit a.s. edhe kjo e fundi gjemon pas e ka ndërtu qabën kipë nga meri Allahut e ka këri kërejt Allahu i thot Ibrahimit a.s. dhe thyrë ndër njerëz për haqë ajet kuranor dhe thyrë ndër njerëz për haqë ajet kuranor gjemon kjo që tash mendoje se shfar i thot Allahu Ibrahimit a.s. Me një vend pra në ku edhim ku anë në meke, në atë ko parë mira viteve në shkretëtir ku ishte aj, Ismaili a.s. dhe haqerja. Imagina e gjemot, tre veta janë konë, Allahu i thot Ibrahimit a.s. dhe të qash të tirit i njerëz me orë në haqë. I habitur ki pengameri Allahu i ka thonë o Zot, E si ti thiri unë njerët kur ata nuk kanë mundësi me më dëgju Allahu i thot pra Ibrahimit a ka thonë Ti thiri e ne u a transmitojmë atyre A gjemop Sot e kësa i dite Kjo thirë e Ibrahimit a.s. në ka arë pra në gjdo të sep të kësaj dunjoje Dhe ne për ndëgjojnë jam pra thirën e ti Sikur në thot në rënd të parën zemrave tonë në ndërgjegjes tonë Se onë i që e bante edhe ndërtimin e qabës a jepte pra atë materialin më të mirë që e kishte gurin e asaj kohë, edhe baltën e asaj kohë e zili, në shkollën, në zanatën e vetë që e ka, asaj punë e duesh me adhanë hakun, gjemot. Po e ashti në mhilen, pas pra ja jo me akuzu të qerët, me akuzu unë e vetën, qëtri me akuzu vetë vetën, edhe me u përmisu dhe pastaj gjendja gjendje gjithë dhe pisimtarve, me orderi në gjendje që fardoj në na, që Allah pastaj taj me në adhanë ndimën e tihë. Edhe në këtë rrasë gjëmot, Ibrahimi a.s. kishte e pra emanetin e Zotit me qu deri në fund. Emanetin e Zotit deri me qu në fund. A i ka mund me, me i thirë pra njerëzit, diku me një vend ula ti dikun, ma po shkua. Por shfarë boni përmendët pra si pas transmitimeve ku ka një vend më lart me një kodrë me hip, edhe e këshirë kodrën në rafatit. Gjëmatë, qapja ku anë sot edhe ku anë arafati Sa, so, sa so ko ju ka desht me ecë në të ko Me shku deri në arafat në kodër nalt edhe me hip në atë vend Edhe shfer thot Ibrahimi a.s. Thot o njerëz u a shbon pra obligim haji për ju pra ndaj krye në ata Ka dal në kodër edhe ka thirë gjemot O njerëz a shbo obligim për ju e haji edhe kryen e ata për një thirje sa ti. Edhe sikur për thirje, thirje e ati gjemot, erdi në zemrë tona, në Elhamdulillah, dhe në shfarë themi gjemot, themi lebejk Allahu me lebejk, të përgjigjëm ti o Zotë të përgjigjëm, lebejk e la shërik e leke lebejk, të përgjigjëm ti o Zotë, se nuk ka nuk nuk ka shok tjetër në sundimin tan. Inna alhamda wa ni'amata lak la wal mulk la sharika lak falëndërimi të mirat dhe sundimi të takojnë ti i pa shoq jetë kët fjalë xhamat kur shkojnë haxhi e thoin kët fjalë kët kët fjali e përgjigjin e, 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 e për, e përsërisin me shumë e shumë herë edhe kur i veshim i heramat po kët përgjigje xhamat edhe në atë të, të cilët po them kështu alha nuk e kemi nuk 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 kemi mujt me shku për shkak të kushteve, për shkak të shëndetit apo rrugës, njëna prej këtyre mund të mkon se vep na shfarthojmë lebeik allahu me lebeik të përgjigjem ti o zot të përgjigjemi kanë thon dietar xhamot kur e kan komentu ket ajet kuranor kanë thon kështu edhe pse ta kanat për me shku në haxh edhe pse je ka lut zotin me vite me vite Por ti, Gjemat, mbetet me përsërit këtë fjali, sepse a i madhi që ke për më shku me pad vend, edhe qaban kërë i shikon, ka thonë, për nga mere e lesera ma është adhurim, edhe namazi që bat me bler me 100.000 pra për nga shpërblimi, edhe atë tavafin që e ban besimtari, pastaj sajnë dhe mërrua gjitha ato që i ban për besimtarët, nëse ne, Gjemat, nuk jemi pra fizikisht ati, a lidhja i jonë pra ash pra drejt për drejt, me qabën ton qila është në dërto lidhja gjemat, në kur falim namaz, ka kibla këthemi drejt qabës gjemat, edhe kjo lidhje jonë, edhe kjo lidhje jonë është, in shalat, deri sa, sa kemi frime në fundit, në dhena dhe kur këthemi drejt qabës, tëmi Allahu Akbar, dhe në, me një farë mënire gjemat, edhe pse me mira kilometra largë, Aja thirja jonë dhe dashuria jonë ndaj i qabës asë njerë nuk anë ka zbeher Në këtë mënirë gjemat besimëtari pra E jeton edhe e për jeton këtë, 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 këtë farst Që e ka përsektu Allah për besimëtarët Do thotë Nuk janë diçka si përfatësore, nuk janë diçka simbolika kur njerëzit shkojnë haxh, kur njerëzit për shembull e shohin me kamin Ibrahim, kur edhe gjuajn për shembull guralecët, kër e bojnë të vafin, kejtë këto kanë pra mesajën e vetë. Ne në shala, spjeguam këto tri në gjarje që kanë ndodhë e javën e arshme, do të folim për përsajnë dhe mërëvën, do të folim për të vafin, për, për arafatin dhe të vafin pëse e bojnë pra dhe shfarë dhe thotë, kur besimtari e njës pra prej, prej ati vendi dhe si dhe shtatë herë ku a shpojnë të eksaj dhe shfar mesajji për cela jo. Krejtë për fund, e lusim Allahun e madhnu shumë gjëmon që Allahun në shala e pranoft të haqin e atyre të cilët e kanë mbo një jetë më shku, kur për nga meri unë alejnë sëratu sëram ka thonë dhe i pranum, nuk ka është problem tjetër për posë pra gjennetit. E ata të cilët e dojnë me shpirë dhe me malë, Allahun në shala atyre u amonsov pra më shku në advent të shenjtë, sepse e kemi pra njëherë në jetë, me që është njëherë në jetë, po na dha mundësia Allahu inshallah do të na shpërblej ata, po nuk na dha mundësia Zoti nuk ka me na marr neve pra në llogari. dhe kemi një lajmërim që tërë gjëmot, ditën e hanë do të ketë duha, duha për gratë, për, haj, për, për haj, që shkojnë, normal të gjemija jo në këto, ora ditë do pra të mahat për atubimim. Lajmëroni gjëmot, lajmëroni gratë në anët motra tona, krejt ku shka, do një të afrëm edhe ka tu në veçera, sepse zakonisht pra këto fartubime ma në të në gjami tonë, edhe ato dojnë me ndaj një gëzim mua shtu na që shekena, do thot ora di, dit e hanë do të ma të bimi për gratë, a për burët në shalat dit e në gjumon. Ja, gjumon, sot në javë, do të majmë pra doan me një farë manifestimi shumë modest pra, ku haqjit do të dalin ati jashtë, do të përshëndetimin, do të do të jemë, edhe do të bëjmë dua për një anin tjetrin, një, kon, një gjemot, ka një gjë që më ka më shumë edhe duta përsërisi ajo doja të cilën kur kur Muhamedi alayhi salam i ka thonë na zoti Omerit, ka thonë o Omer, ka thonë lutu për mua në haç. A zoti Omeri xhamot, a Omeri ka thonë shumë gjëna kam dëgjuar nga pejgamberi alayhi salam Kjo më ka metë në mendjen dhe shpirtin tem Thot, kur kam shkut se herë në qabe mu ka kujtu pra ajo që ka thonë për nga meri a.s. lutë për mund pra në haqë. E në na do të lutë me për ju, sepse ajo lidhja jonë shpirtërore, shpirtrore, asë nuk ka mu zbe, ne mi atatë besimtar të cilët e duam dhe përkujtojmë vlaun tonë besimtar, edhe atër kur ka gajle, edhe atër kur ka bëgzime, për ndaj gjemot për e përsëris edhe njërë ditën e hanë për gratë në badë, të bimi ora dhe e përburët në shala sot një javë këto, do të mbaj me atë doa për haqjit e tonë, Zoti ka bulla tire për hajrë, inshallah, nëshalla ata a që dojnë pra me shpirë dhe me malë, Allah inshallah, nëshalla, u soft atire edhe në herë, me shku bile në herë në jetë, në haqj, Lillahi l-Fatiha.